Mesquita-Cathedral de Cordoba. Xhamia Katedralja e Kordobës është padyshim momenti më domethënës në të gjithë botën perëndimore muslimane dhe një nga ndërtesat më të mahnitshme në botë. Xhamia e madhe, ndërtuar me urdhër të Abdurrahmanit të Parë në vitin 785, kur Kordoba ishte kryeqytet i shtetit Emevit në Andaluzi. Xhamia e madhe përbohet nga tri zona të dalueshme: oborri, ku qëndron minarja, dhe pjesa e brendshme, ku përbëhet nga një mal kolonash, me një skemë harmonike ngjyrash harqesh të kuq dhe të bardhë. Pesë zonat e veçanta të xhamisë korrespondojnë me secilin nga pesë zhirimet e kryera. Poeti Mohamed Iqbal e përshkroi brendësinë e xhamisë si shtyllat e panumërta që qëndrojnë si rreshta palmash në oazët e Sirisë. Për popullin e Andaluzisë, bukuria e xhamisë ishte aq vërbuese sa sfidonte çdo përshkrim. Ndërtimi i xhamisë përfundoi një vit më vonë dhe kjo periudhë relativisht e shkurtër e ndërtimit u ndihmua nga ripërdorimi i materialeve ekzistuese romake dhe vizikote në zonë. Xhamia origjinale ishte një sipërfaqe prej 79 metra katror, mirë po më vonë ajo u zhvillua disa herë nga pasardhësit e Abdurrahmanit deri në fund të shekullit të 10, derisa arriti një sipërfaqe prej 24.000 metra katror apo 130 metra gjerësi me 180 metra gjatësi. Xhami normalisht janë të drejtuara ka kibla, që teoritikisht është drejtimi i Mekës. Nga Kordoba, Meka është në jug lindje, por xhamia e madhe e Kordobës është orientuar më shumë drejt jugut. Ky orientim, i cili nuk përputhet me atë të xhamive moderne në përbot, është për shkak të dallimeve historike në opinionet rreth drejtimit të duhur të kibles në tokat e largëta perëndimore islame, siç është Andaluzia dhe Moroku. Në këtë periudhë të hershme, shumë muslimanë në rajon preferuan një traditë që ekzistonte në botën perëndimore islame, sipas së cilës kibla duhet të orientohet drejt jugut, në vend që të drejtohet drejt distancës më të shkurtër drejt Mekës. Xhamia u shtua dhe u zhërua nga pasardhësit e Abdurrahmanit të Parë, emirit Hishami, Muhammedi, Mundiri dhe Abdullahu, duke i shtuar sipërfaqen e xhamisë, zbukurimin e brendshëm, mihrabin, kolonat, oborrin e kështu me radhë. Mirë po, me shpalljen e kalifatit nga Abdurrahmani i III, u bën restaurime dhe zhërime të mëdha në xhami, ku u shtua edhe minarja e xhamisë me lartësi prej 47 metrave. Reshtat e harqeve në dy nivele e ndanë ndërtesën originale në 19 reshta apo palmat që shkojnë nga veriu në jug. Më vonë u rritën në 19 nga zhërimi i vezirit El Mansur. Rreth 850 kolona janë bërë nga diaspi, përniksi, mermeri, graniti dhe përfiri. Në vitin 1236, Kordoba u pushtua nga mbreti Ferdinandi III i Kastiljes si pjesë e fushatës së Rekonkuistas.
Pas pushtimit të qytetit, xhamia u shëndrua në një katedrale katolike kushtuar Virgjëreshës Marie. Shtesat që janë bërë xhamis pas vitin 1236 përfshin shumë pjesë të vogla të kishës, me të gjithë objektin dhe ndryshime relativisht kozmetike. Mirëpo, shtesa më thelbësore dhe më e dukshme janë naosi në formë kryqi dhe transepti i kapila major, kapela kryesore ku mbahet mesha sot, të cilët filluan në shekullin 16 dhe u futën në mes të sallës së faljes së xhamis, si dhe rimodelimi i ish minares në një kambanore të stilit të renesancës. Kur mbreti qartësi i peshë, më vonë e pa rezultatin e ndërtimit, kishte thënë: ju keni ndërtuar ato që ju ose të kusht tjetër mund ta kishte bërë kudo qoftë diku tjetër, ndërsa ju e keni shkatruar diçka që ishte unike në botë. Oborri njihet sot si Patios de los Naranjes, ose oborri i pemëve të portokalleve. Ashtu si në shumicën e oborrave të xhamis, ajo kishte burimet ose pegjë uji për të ndihmuar muslimanët të merrnin abdes për ritualin e namazit. Pamja aktuale e kopshteve dhe pemëve është si rezultat i punës së kryer nga peshkopi Francisco Reynoso me ditë viteve 1597-1601. Sot, oborri është mbjell me reshta portokalli, selvije dhe palmë.